Mirë, le të kthehemi pas në kohë, në një ditë të vetme që ndryshoi rrjedhën e historisë. Një ditë që filloi me një, le ta quajmë, një tërmet shpirtëror dhe përfundoi me një konfrontim të hapur politik. Po flasim për ditën e parë të shpalljes islame. Pra, për ta kuptuar këtë ditë kaq të ngjeshur, do ta ndajmë analizën tonë në 6 pika kryesore. Do të shohim se si përjetimi privat, shpirtëror, u gërshetua me realitetin e ashpër publik dhe politik të Mekës së asaj kohe. Mirë, përpara se të ngjitemi në shpellë, duhet kuptojmë qytetin poshtë. Meka e asaj kohe ishte një vend plot paradokse, një qytet me 2 fytyra ku e shenjta dhe lakmia ishin në një luftë të vazhdueshme për dominim. Imagjinoni pak skenën, lart në male, në vetmi, kishim hanifët. Këta ishin kërkues shpirtëror, monoteist, që përpiqeshin të gjenin fenë e pastër të Ibrahimit, larg gjithatij kaosi idhujtar. Dhe pastaj, poshtë në lugin, kishim realitetin tjetër, elitën sonduese të Mekës, një oligarki e pamëshirshme, ku çdo gjë matej me fitim. Edhe pikërisht këtu, në këtë atmosferë të ngarkuar, gjatë muajit të Ramazanit, në malin e dritës ose Xhebel en-Nur, ndodh diçka që do ta trondiste këtë botë nga themelet. Ajo që ndodhi në shpellën Hira nuk ishte një bisedë e qetë, as pak. Ishte një përvojë tronditse, një takim me një intensitet të paimagjinueshëm, si fizik ashtu edhe shpirtëror. Dhe këto janë fjalët e para. 5 vargje që vendosin menjëherë tonin e gjithçka që do të vinte më pas. Krijimi, dija dhe lidhja e tyre drejt për drejt me Zotin. Por një mesazh për dijen dhe krijimin, pse do të ishte kaq rrezikshëm? Për të kuptuar këtë, duhet të lëm për një moment shpellën dhe të zbresim në arenën politike të Mekës, sepse aty ky mesazh nuk ishte thjesht fjalë, ishte një kërcënim direkt për pushtetin. Siç e shohim këtu, shpallja nuk ndodhi në një moment paqeje. Përkundrazi, ajo rasi një shkëndi në një fuqi baruti, një luftë e gjatë për pushtet, për kontrollin e Mekës, po zjente prej brezash të tërë. Dhe japse ishin kaq të shqetësuar, ky ishte sistemi që ata mbronin me dhëmbe me mish. E shihni, feja nuk ishte më thjesht besim, ishte kthyer në një makinë gjigante për të bërë para. Një sistem i tërë i ndërtuar për të kontrolluar kush i afrohej Zotit dhe sa paguante për të. Pra, pas kësaj përvoje dërmuese, mes frikës dhe një ndjesie të papërshkrueshme, Muhamedi largohet nga shpella. Dhe ku shkon? Ai kthehet në shtëpi, aty ku i gjen burojën e tij të parë dhe më thelbësoren. Reagimi i gruas së tij, Hatixhes, është absolutisht kyç. Ajo nuk sheh çmenduri apo frikë. Përkundrazi, ajo sheh një konfirmim. Ajo i thot në thelb: "Kjo të ndodhi ty, sepse ti je ky njeri." Ajo i lidh menjëherë këtë ngjarje të jashtëzakonshme me karakterin e tij të pastër. Por Hatixheja bën më shumë se kaq. Ajo nuk ofron thjesht ngushëllim. Ajo vepron me një inteligjencë strategjike të pashoqe. Menjëherë, ajo fillon të kërkojë verifikim nga burime të pavarura. Ajo po ndërtonte një themel të fortë, një mur mbrojtës të sigurisë. Dhe ja ku vjen ironia e madhe. Sapo vjen vërtetimi, konfirmimi se kjo ishte diçka hyjnore, vjen edhe paralajmërimi, një profeci e ftohtë. Ky mesazh do të vërë përballë popullit tënd. Pra, që në momentin e parë, misioni shpirtëror u përcaktua edhe si një konflikt i pashmangshëm. Po, atë ditë, më vonë, ëngjëlli Xhibril kthehet, por këtë herë me një mësim praktik, si të falesh, dhe ky akt i parë i adhurimit privat çon menjëherë në rregullin e parë strategjik të këtij besimi të ri, si të mbijetuar.